Zuri Mustafa, përshëndetje, faleminderit që jeni me ne sonde. Përshëndet, jam. Atëre, doktor, ju punoni në një spital privat. A lejohet spitali juaj të kryej teste për COVID-19? Po, unë punoj në spitalin privat Ashbaden Sistina. Ne jemi si një pjesë e grupacionit spitaleve më të mëdha në Evropën Juglindore. Pjesë e grupacionit Haxhi Badem, edhe spitali jon filloi me testime të COVID-19-s që nga fillimi i pandemisë, datë në fillim fillua me teste serologjike, kurse më pas edhe me teste PCR me detektimin e virusit direkt nga brisu nazofaringjal. E qartë, si është procedura që kryeni testimet? Nëse një qytetar, po themi, kërkon të bëjë test, mund paraqitet apo duhet ju telefonojnë? Ne jemi të hapur për krejt qytetarët, do me thonë, zakonisht miret termini, qytetarët të cilat kam pasur, kanë ose kam pasur simptomet, qytetarët të cilat kam pasur kontakt me pacientës murë, ose që ju duhet edhe testi për dalja shtetit, ato paraqiten, marin terminin e vetë dhe vinë në spitalin tonë për testim. Përveç kësaj, na ofrojmë edhe testim në organizata, me ekip mobil komplet në organizata punuse në tanë Macedoninë. Sa kushton një testi tillë spitalin tuaj? Dhe lejoni të pyes, ka qytetarë që vinë dhe bëjnë atë vullnetarisht? Po, ka shumë qytetarë që vinë e bëjnë vullnetarisht. Na kemi bërë numër të madh, edhe pse nuk mund të them sa, numër të madh të testimeve prej nga fillimi i kësaj pandemie. Ne ofrojmë tre lloje testimesh. Testi serologjik ofrohet që në fillim, ai kushton rreth 20 euro dhe rezultati merret shumë shpejt, rreth 40 minuta. Pastaj testi PCR molekular, standard, rezultati merret gjatë ditës, në mbrëmje zakonisht, dhe që kanë rezultat pacientët. Dhe testi tretë është PCR i shpejt, me të cilin pacientët marrin rezultatin edhe për 40 minuta. Çmimi varet nga cili test. Si që thash, testi serologjik është 20 euro, testi molekular i thjesht është 65, kurse i shpejti është 130 euro. Parafërsisht, këto janë shmimet janë në denar, parafërsisht, këto janë në euro. E qartë, po sa është kapaciteti testeve që ju mund kryeni gjatë një dite? Nuk mund t'ju them, nuk kam informatat e sakta, mira ma krejt organizata që bëjnë testet ma që një rrëth 1500-1600 teste, me ndoj se është diku afërsisht maksimumi. Në rast se do të bënim, do të ishim disa via paralele dhe do të bënim një krahasim me Shqipërinë ku testimin në fakt nuk lejohet në spitale private, a duhet të ndodh edhe këtu si pas jush, si në Maqedoninë e Veriut, a është rrezikshme kryerja e testimit në spitalin privat? Kështu, spitali joni ka paras të marjes lejes për testimi, ka përmbushur krejt detyrimet që duhet i përmbush sa i përket sigurisë pacientëve, më së pari sigurisë pacientëve që vinë testohen, pastaj sigurisë edhe personelit, sigurisë aparaturës edhe personeli profesional. Për shembull, në spitalin ton hyrja edhe është komplet e nda me pacientëve që vinë të testohen me COVID, nga fizikisht është komplet e nda me, dhe me shanë se ne jemi COVID-free hospital, nuk tratim pacient me COVID. Ashtu që kur përmbushen kushtet të cilat kërkohet, miret licenca, besoj se edhe vazhdohet me testimin. Zotë Mustafa, jemi në fund sa e bisede, por më lejoni të pyes para se ta mbyll, nëse do të bënim një paralelizëm Maqedoninë e Veriut me spitalet private që ofrojnë këtë lloj shërbimi, këtë lloj testimi dhe atyre shtetërore, mendoni se privati mund të ofrojë kushte apo standarde më të larta në raport me shtetërorin? Ajo zakonisht vlen edhe për pjesën tjetër të mjekësisë. Besoj se mund në çdo aspekt të ofrojmë kushte maksimale pacientëve tonë, nuk do të kisha hyrë deri aty të them më mirë ose më keq, mira më ne garantojmë për kushte dhe siguri maksimale. E qartë, zoti Mustafa, faleminderit për këtë bisedë dhe ju uroj punë të mbarë. Faleminderit edhe juve.